Falë hithrës trupit i të glukozën më nga dalë duke parandaluar kështu një rritit e papritur të niveleve të sheshirit në gjak. Hithra ndër të tjera sigurën letësim të matë për diabetin, artritin, reumatit dhe rinitin allergjik, të cilat janë epidemi të vërteta në shekullu njëzit e një. Merë më kujdes këtë bimë unike, shumë medicinale me doreza dhe ka një shansë për të kuruar shumë së mundje. Kërkimet kanë zbuluar se hithra ndimon në ullin në nivelleve të glukozës në gjak, Kështu që mund të jetë një ndihmë e mirë për trajtimin e diabetit. Substancat medicinale të pranishme në hithër stimulojnë pankreasin për të lëshuar insulin, ndërsa në të njëjtën kohë pengojnë veprimin e alfa glukozidadës, enzimës përgjegjës së përprishjes e karbohidrateve. Falë kësaj trupit i glukozën në nga dalë duke parandaluar kështu një rritit e papritur të niveleve të shëshirit në gjak. Hitra zvogëllon proceset inflamatorë në trup, Kështu që mund të lëtësoj problemet të shkaktura nga artriti reumatid, gjetet e saja një efekt të dobishëm të artrit. Kjo vgjime fushishme funksionon duke penguar elastazën e leukociteve, e cila lua një rol të rëndësishëm në proceset inflamatore në trup.